Që nga fillimi i marsit, çmime më të ulta do të shfaqen në raftet e supermarketeve në Greqi si rezultati masave të reja të qeverisë, e pohuar kjo nga ministri grek i zhvillimit, Kostas Skrekas. Skrekas tha për Sky Radio se këto masa do të votohen këtë javë ose në ato pasuese dhe kompanive do t'u jepen disa ditë në dispozicion për të korrigjuar listat e tyre të çmimeve. Ministri sqaroi se lëvizja do të jetë më së transparente dhe se çmimet do të publikohen siç ishin para dhe siç bëhen pas shkurtimeve. Duke komentuar rritjen e çmimeve të tyre, Skrekas sqaroi se ekzekutivi kishte ndërhyrë me marrjen e disa masave në përgjigje të kësaj çështjeje shqetësuese për qytetarët dhe pret që çmimet të bien. Ai përmendi edhe shtrëntimin e qumshtit formul për bebet në vend, duke thënë se qeveria dëshiron t'i afrohet mesatares europiane të çmimeve, ndaj synon të vendosë një kufi në marzhin e fitimit. Kufiri i fitimit prej 7% në formulën e foshnjave do të ndodhë gjithashtu në mars dhe pason një seri nismash të ngjashme gjatë 2 viteve të fundit për artikujt bazë. Autoritetet janë duke i vazhduar inspektimet për përfitime të padrejta dhe nuk do të ngurojnë të vendosin gjoba, siç dhe po bëjmë tashmë nënvizoi ministri. Disa prej masave të përmendura prej tij përfshin reduktimin e çmimeve për artikujt bazë, si frutat dhe perimet, pastaj dhëmbëve, shampot dhe produktet për pastrimin e shtëpisë.